Atëherë jemi fiks në Lungomare, tek Uji i Ftohtë. Dhe duke qenë se jemi te Uji i Ftohtë, po fillojmë duke numru se sa pisha të thata janë që qëndrojnë kot. Kjo është e treta. E katërta. E pesta, e gjashta, e shtata. Dhe ajo pak më poshtë është e teta. Tetë copë janë në më pak se 50 metre gjatësi të thata që rrinë kot. Tani kjo është e nënta, e 10-ta. Kjo është fikse si qëndron qeveria Rilindje. Kështu që ne sikur të shkoni me votu, kuptoni mashtrimin dhe vjedhjen që është bo. E 10-ta, e 11-ta, e 12-ta. 13-ta është këput, 14-ta ka hik, 15-ta dhe 16-ta, të dyja pishat thame, a? 17-ta, 18-ta, 19-ta. 21-shi për arsye sigurie i kanë marrë. 22-shi dhe 23-shi. Këto tjerat pritet këtë vit që ndoshta të thahen edhe imagjino, jemi para rezorteve. 23 deri aty. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, ja 37, 38, se dhe numrin e humbëm tash. 39 që ka hik, e kanë shkull. 40, 41, 42 se e ka pre, a? 43, 44, 45, 46, 47, 48, vetëm drita dhe kabli ka ngel. Këtu është rrezik me thi kamën. 49 edhe këtu është rrezik për vizitorët me thi kamën. 50, ja dhe e keni premen, po e faktojmë. 51, 52, 53, që ta kuptoni se ku jemi. 54, ja që ta shikni se ku jemi, ha? Ta kuptoni? 55, 56, që dhe keni drurin. 57, që të kuptoni se ku jemi. 58, 59, 59, ha? 60, 61. So, nga kjo pjesë, deri tek pa shku te Uji i Ftohtë janë mbi 60 pisha të thame. Zero përgjegjësi, zero rikuperim, askush në burg dhe Ramovici kërkon votat nesër, kështu që ju vlonjat që jeni zbutur kaq shumë duhet të t'i tregoni Ramovicit. Të vetme që kanë mbijetu akoma.